Në vijim do të ndjekim një blok nga aktivitetet e partive të vogla. Quhen i Tiranë, po nuk ngjan. Madje tani s'ngjan as me kamzën, kështu që t'jeni një zonë urbane si që takon dhe t'kini të tërë ato mundësira dhe përparësira që ka gjithkush që është pranë kryeqytetit, si dhëmë pranë kryeqytetit, pranë mbretit. Vota jonë shkon për një qeverisje të mëtejshme me Partinë Socialiste, por duke korrigjuar gabimet apo mos realizimin e premtimeve deritanishme. Ne jemi në këtë krah sepse në këto 4 vjet, sidoqoftë, u arrit që Shqipëria mos kalonte në krizë si Greqia apo vendet tjera, edhe më zhvilluara se ne. U arrit të merre status i vendit kandidat. Ne duhet të tregojmë qeverisë që ata që gënjejnë një herë, ata që mashtrojnë, manipulojnë dhe vjedhin, ata që kriminalizojnë gjithë shoqërinë përmjet trafikut drogës, nuk mund të jenë pjesë e të ardhmes tonë. Unë kam bindjen që Isa Sakja, kryetar bashkie, dhe Lulzim Pasha, kryeministër, janë një shans për çdo familje të Kavajës. Ne duam ndërtojmë raportet e njerëzve të thjeshtë. Një parlament përgjeshëm, një parlament i cili përgjigjet kërkesave tuaja, për njerëzit që lëvizin Sunday këtej. Dua t'i them një gjë. Mund të ndryshosh parti për xhepin tënd. Mund të ndryshosh pozicione politike për xhepin tënd. Por turpin më të madh e kemi ata njerëz që kanë besuar, ata njerëz që kanë votuar. Prandaj i bëj thirrje çdo demokrati të kthehet në shtëpinë e vetë,